Kjo është dita e fundit e stërvitjes për skuadrën e Teutës, e cila do të përballet të dielën orën 14 me ekipin e Vllaznisë në stadiumin Besa të Kavajës. Sipas kapitenit të bluve, Bledian Rizvani, objektivi kryesor për ta është kthimi në Durrës me 3 pikë, edhe pse përballja është e fortë, duke qenë se Shkodra e ka traditë të vjetër futbollin. Normalisht që futemi vetëm për të marrë 3 pikët, për të qenë aty ku na takon. Për ndeshjet që kemi bërë, që jemi në krye dhe vazhdojmë të jemi në krye. Si vlerësoni skuadrën e Vllaznisë? A do të jetë kjo një përballje e fortë? Ato kanë bërë një paraqitje shumë të mirë për to neshet që janë bërë deri tani. Edhe mendoj se do jetë shumë neshe fort. Ka vlerat e veta si ekip Vllaznia, sepse ka një traditë futbollin tonë, edhe mendoj se do jetë neshe shumë me rival edhe shumë e fort. Teuta rezulton me 12 pikë në javën e 7 të Superligës Shqiptare dhe është e vetmja skuadër e cila nuk ka pasur asnjë humbje. Ajo renditet në vend të dytë me pikë të barabarta pas Skënderbeut.